Pasojat e një shpërthimi me lëndë plasëse ndodhur në katin e 4 të një pallati në Elbasan rreth orës 2:30 të mëngjesit ishin ende të dukshme mes ditën e kësaj të diele. Sasia e lëndës plasëse ishte vendosur në derën e hyrjes që shihni në pamje, në pronësi të një 59 vjeçari dhe për shkak të shpërthimit të fortë i plagosur mbeti aksidentalisht fqinji, një 26 vjeçari identifikuar nga policia si Enea Thomaraj. Në komunikimin zyrtar, policia e Elbasanit thotë se ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën, teksa babai i tij Artur Thomaraj tregoi për të vëklanë tronditjen nga shpërthimi në derën përballë. Katje, pajt mbaja, ishtë përkallë dera i ranësura. Ka qërë letër, trondit palatit. Edhe banorët e tjerë të palatit rëfenë se shpërthimi ishte i fort. Vetëm gjumë zhurmën, as i gjatë. Zhurmën, dhjot, ishte i fort shpërthimi? Ishte i fort, normal, dhe shi. Shumë i fort. Po tremëm, po për shpërthimi shumë i fuqishëm dhe taraca, ma shullur pak se s'ka qenë ashtu. Në banesën ku ishte vendosur sasia e lëndës plasëse jetonin me qira dy gra, nën e bi. Hetuesit janë duke punuar me mbledhjen e të dhënave në terren, si kamera sigurie dhe dëshmi, teksa ende nuk kanë persona të dyshuar për ngjarjen e rëndë.